Qëllimi ynë nuk ishte të kursenim para dhe t'i qonim në bugjetin e shtetit, ose të merim më pak financim nga bugjeti shtetit. Qëllimi ynë ishte që të plotësonim më shumë nevoja me pato barna. Dhe prandaj, rritja e zgjerimi listës ka sjell në 2 vjet 150.000 pacientë kanë përfituar për herë të parë nga 45 principet aktive apo nga 85 barnat e reja çtuara. Pozita e mëparshme, pasi u lodh 6 vjet, 2005-2011, arriti deri këtu. Një mbulim shëndetësor vetëm për 80% shqiptarëve. Ne për dy element bazë, parandalimin dhe mjekun e familjes që tani jemi në 100% atyre që janë rezidentë e Republikës së Shqipërisë. Besoj se eksperiencat pozitive të vitit 2015, kur fondi ka financuar mënyrë drejt për drejt, edhe ofruesit jo publik të kujdesit shëndetësor, të zgjerohet këtë vit, sepse praktikisht për ne si qeveri e rëndësishme është që me financim publik të ofrojmë sa më shumë kujdes shëndetësorë.